gjithsesi ne kemi edhe profesorin ton, kështu që besoj që ai do na shpjegoj tamam në një fjalë për Zotin. Pa, i ka fjalët e veta, besoj se merret me kaspikun e. Jo, jo, ka të vetat pra, po është më i zgjuar se këta prandaj. Mendë ka psikologji. Mirëmbrëma. Profesor Kalaj. Mirë, ti si je? Mira, mirë. Bash do një çik. Ai, fort, fort, fort unë. Ai, gjithsesi. Ah, kuzhinia. Më fal, ça ha kshu? Je vegana, mishra, gjëra. Jo, jo, e, dëgjoj këtu, dëgjoj. Unë jam 70 vjeç ti. Po, dukesh. Edhe se ndjej plakje fare ti. Po ça han morë? Ah, ta di unë. Mos je kështu frutor. Merrni, shpletoni librat e mia, studimet e mia do ta kuptoni. Ke bërë një libër tjetër? Kam bërë, ja. Oh? Ja. Po si del koha janë? Ja, studimi i mirë. Ai është libri i Grita Dumës, profesor. Fal, fal se këtë po lexoja. Është shkrimtar i mirë qoti. Ashtu po. Ah, qoti. Ky është libri ti. Sa libri është? Na lezo pak se pas ka shkruar shumë vogla. Titulli i librit është Djathi i Dhis mund përdoret edhe si djathi. Si djath, ma po djath është ore. Je, yeah, djathi, djath po. Po do të thënë përveç vetive kurative që ka, e hanë si djath kot. Ja, ja, i djali që studion ti. Po si mund ta përdorësh tjetër përveç djathit? Djathin. Ha. Për pastiçe. Për o për pastiçe po. Mirë. Për me djath. Okej. Tashi do t'ju shpjegojmë të tëra fjalët anglisht, do t'ju shpjegojmë shqipti. Të gjitha? O? Po, gjithë mundësi tani. Ka, ka. Ka ti bë, e. Duhet mendje. Po, po. Duhet studime, duhet. Jo, i djali e di. Jo, po normalisht. Vetëm unë lexoj librat e tua, profesor. Të lumtje. Të lumtje, ti do bësh, do ecësh një atje. Po, faleminderit, shumë faleminderit. 15000 lekë bëj që librin. Kur do ta blej? Asë merr visi, po. Unë jo jer. Ashtu. Asë punoni në televizion, blieni një libër se sugjen gjë. Po, ne jemi të varfër, çka kujton ti? E të varë në ndërishti, se po të blesh atë e pasur ti. Po, po, se të mos djathi. Të marrë të blesh që djathi dhe dhisë për dorë dhe si djath. Ashu, të shpjegojmë të fjallë anglisht ashi. Po, mos mbasim po. Ashu. Anglisht apo shqipt ashi, se përmërë vesh. Që janë shqipt. Fjallet anglese që shpjegojnë shqipti. Po, si bra. Vazhdo, vazhdo, presër, vazhdo. Ja, kemi fjallën. Animal. Animal. Kafsh. Shqip. Si shqip? Ashtë anglisht. Shqip, shqieto. Po si ku e ke shqip njerëm, qafsh? Pa bra! Ja, ta tregojmë nga kam shqip, ja. Ja, me laka shenc. Ja, ja. Ja dhe një apostrof tu, a në mal. A në mal, kurin kafshë ti? A në mal. Po si ka... Dejnë janë mal rrimë, pa. Ja me laka shenc dhe da. Po kaj, ishton dy viza dhe i pik edhe është dy pik edhe është. Po apostrofi me qarë është? Apostrof, a, me fjallë është. Magic power. Është në mal, është në mal, është në mal. Animal. Tha se kishte në këshull ka shenca apostrofe. Ja, si të gjë, mos pëlqeu. Si pëlqeu? Ja. Jo më la. A marr fjalë tjetër? Ha, hapi. Jogurt. Jogurt. Kos. Tu futën flokët në sy. Jogurt. Edhe çfarë shqip edhe kjo? Shqipe. Si shqipe? Shqipet. Ç'do të thonë jogurta? Kush e di nga juve? Kos. Kos. Me fruta. Pa fruta. A kosi me mamë. Jogurt. Jogurt. Si është kosi, është i but. Është i but. Jo i ngurt. Jo ngurt. Jo i ngurt. Jo i ngurt. Jo i ngurt. Jo ngurt. Po nëja ku është apo? Ha? Nëja ku është apo? Po nëja karane, karane. Karane nuk ka sens. Ra nëja, u ngrit geja. Jo ngurt. Jo ngurt. Jo ngurt. Po. Po një bie një ngrihet. E, një bie mira ngrihet për atë punë. Po, ka logjik. Pastaj se i kanë këto farfalla që i bën. Po mirë, ja gjetë dy fjalë që janë çik koincidencë, po nuk tregon gjithë anglishtën në burr. Prite, prit. Do t'ju shpjegoj fjalën pusi anglisht, është shqip. Fjalën pusje. Po që është mace. Mace thotë. Jo mace, në pusin, në pusin. Pusin shqipë! Po shqipë! Dale se jemi në orën të të burë. Po s'ka gjë! Po e t'gjë e he, po dale, dale, t'o shkikoj e shqipë! Mi, he se e censurojnë pa ha. Shqipë, si është pusje? Pusje? Varet, varet! Po jo, për të do me thonë! Gropë, i thjellë, i thjellë është! I thjellë, si i thonë pusit anglishte? Well, well! Well, baras me thjellë! Ai, ka. Ai kishte për pusin që merr ujë më. Jo, për pusin që merr naftë. Po për pusin e ujit më. Aha, mirë. Po sa se është. Po, ti do. Well, thell. W a b t h. Thell, well, well, thell, thell, well, thell, well.
Well thell ngeli thell pus. Po pra, është i thell, po. Po pra, duket. Dija. Jo, është më bukur. Tjetër tani. Shumë shpjegim i bukur. Ti shpjegoj fjalën makin anglisht. Ha. Sa themi dot. Se thoni janë dotë. Ka. Vetëm dyja. Ose jo, anglisht ashtu e kanë. Po. E di se kam qenë në kurs anglisht, atëherë unë e thosha parë dhe profesori na ndalonte, thoshte. Jere, po, një oj shtojmë kësaj. Do të qenë skoceze i përshtatshëm. Edhe një re, edhe karro, makinë. Karro. Karro makin, makin, karro makin. Po karro është karro me kuaj. Po pra, është kështu, që të rrejtë. Po e mbanë me ndi qaberja i Fordje. Qaberi Fordje. Thomas Edison Fordje. Karro i kishen fillim aji, pasaj beri makina, që e kjush i beri, direkte. Oj, profesor, po Thomas Edison i bo një lambën me lërë. Jere, po ishe shok me Fordin aje. Mos nështë e ka bo këto frezjot e Fordje. Po i beri lambat, sinjalet to, vashtje, gjele. Po mirë, karro e pas ka pas fillim. Ashu, karro, makin. Edhe njeri, ata i thonë karro akoma, se ata janë mrapa bote. Pa. Ne i dhe makin. Ata i edhi kasht. Ashu, jo, vashtje. Si ca nise. O profesor, në falj, makin, jo makin. E, makin, ha. Në falj se duhet vazhdo me emisioni, profesor. Prita se kemi fjallë të tjera. Dim, lidhe me her tjetër të gjithëm. Fjallë të tjera! Mjafton kaq, se po degenerohet. Mire, rini ashu. Se nga që morëm shumë informacion në People për shembull, dhe dini unë nga vjen people. People? E. Na Shqipja, besoj. Do të thot people e. Njerëz. Popull, popullësi e madhe ti. E qa bërë ande në Anglia, ande pindi. Piu e poli, ngeri people. People, po. Ta ishte people. Jo, mire kaj. Nërtesës, e ti që a i thonë anglishte? Kujtë? Nërtesës. Nërtesë, building. Building, e, pa e shqipe. Si shqip building. Shqipe. Nërtesë. E. Cool. Kur ndërtonin kulla këta në Londër, që së ndërtojshin Tirana, dere? Pa. Vajti një usta nga Shqipëria. E mësot ata anglijes nga e kështë Bill i emrin e. I thaj, o Bill, dingë, i thaj, bjeri këshu e. Bill, ding, i geri Bill dingës. O, profe, su falimderit. Mos t'i marëm gjitha, lëmë qikë. Ha, do një me. Jo, më afton. O, e blini librin e, panajrit. Dojblem, kush bëhet panajiri vitin tjetër? Pa, fix. Erdin, tetor, ha. Erdin, ha. Hajde, ciao. E studioj lënë qike? Po. Se gjerë t'i me rendre? Ja, ta përtypi mirë të informacion. Visin e ke gjithë ditë në Wikipedia, tu se. Ashu, jo, po qikoj, ha. Abi, ha. Natën, ku t'a keni, ha. Ore. Ha. Do kalemi në e rëzitë?